I nderuari Zoti Ignati, mitropoliti Beratit, Flores dhe Kaninas, të dashur klerik, besimtar, pjesëmarrës dhe muzikdashës, mirë se keni ardhur në koncertin festiv nëntingujt të muzikës bizantine i psalim lindjes tënde. Le t'i psalim lindjes së Perëndisë sonë të vërtet, dritës së dijes së hyjeshme, diellit të drejtësisë. Ati që do të lindë në shpellë e do të shtrihet në grasht për shpëtimin tonë. Por që të platojmë o Krisht, që u duke mbi si njëri për ne, ashtu si krijesat që të sollën për hirim, qiejt, yllin, toka, shpellën, shkretëtira grashtin, magët dhuratat, barind çudin, kështu edhe ne të sillim nënën virgjëresh. Dhe në këtë moment i bashkohemi koreve të ëngjëve për të ofruar ty himnin. Kori bizantin i Kishës Ortodokse Autokefale të Shqipërisë, Shën Janku Kuzeli, është themeluar nga i palodhuri arkimandrit Justin Antemiati, dhe aktiviteti i korit ishte përqendruar kryesisht në kryerjen e shërbesave të shenjta gjatë adhurimit hyjnor. Por me kalimin e kohës është bërë i mundur realizimi i njësar koncertesh në qytete të ndryshme të Shqipërisë, si dhe botimi i disa kasetave dhe CD-ve me muzikë bizantine. Me bekimin e kryepiskopit Anastas, si dhe mirëpëlqimin e Atë Justinit, drejtimi i korit tashmë i është mirëbesuar Zotit Theodor Peci, i cili i mbështetur në përvojën dorëshkrimore dhe atë gojore, rreth artit psaltik, ka arritur të sjellë korin bizantin, Shën Janku Kuzeli, në një frym të re stilistike, me një repertor të zgjeruar nga kompozitorët bizantin, pas bizantin e modern, duke përfshirë gjithashtu dhe kompozime të reja, posaçërisht për gjuhën shqipe. Qëllimi i korit konsiston në kryerjen e shërbesave fetare në një nivel sa më të lartë artistik, si dhe në promovimin e muzikës bizantine, nëpërmjet koncerteve si një trashëgimi kulturore dhe shpirtërore e popullit tonë. Sot, kori bizantin i Kishës Ortodokse Autokefale të Shqipërisë, Shën Janku Kuzeli, me bekimin dhe përkujdesin e veçantë të hirësisë së tij, mitropolitit të Beratit, Vlorës dhe Kaninës, Im Zoti Ignatit, të cilin e falenderoj përzemërsisht, do të interpretoj për ju himnin për Krishtlindje, të veçura në muzikën e bukur bizantine, muzikën e ëngjëve, muzikën e Shën Janku Kuzelit dhe krisantit për episkopit të Durrësit, muzikën e qytetërimit të Prishterë, muzikën që bashkon toksoret me qielloret, muzikën që u kultivua pikërisht këtu në Kishë, muzikën e pandërprerë të një tradite 2000 vjeçare. Pikërisht repertori muzikor që do të interpretohet do të përfshijë 11 pjesë muzikore, të krijuara nga kompozitor që përfshin periudha të ndryshme të historisë së muzikës bizantine. Veçantia e tyre konsiston në faktin se pjesët janë sjellë për herë të parë në gjuhën shqipe dhe do të interpretohen brenda stilit autentik të artit psaltik të Bizantit. Pjesët muzikore përshkojnë pothuajse të gjithë tipujt ose modet e artit papadik. Vija melodike monofonike alternohet në modulacione dhe kadenca të qëllimshme për të thyer monotoninë e melodisë. Por duke qenë se kryesisht muzika bizantine është muzikë orale, edhe pjesët tona do të ekzekutohen në kor, por do të ketë edhe thyrje solistike të herpashershme, për të evituar dhe rolin e lashtë të monofonarit ose kalofonarit. Himni i parë do t'i psal Perëndisë tim, gjysmëvarg nga haptoret, kompozuar nga Manuel Krisafi i Vjetër, shekulli 15, në tingull të rrethorët të katërtit, përshtatur në shqip nga Theodor Peci. Le të ndjekim. Yeah.
Lavdi Perëndis në më të lartat dhe midhen paqe. Sot pret Betlehemi, atë që rri gjithnjë bashkë me Atin. Sot ëngjët lavdërojnë foshnjën e lindur, siç i ka hije Perëndis. Lavdi Perëndis më të lartat dhe midhen paqe dhe mi njerëzit mirodashje. Është ky një vargëzim i vetë melodishëm i Krishtlindjes, i kompozuar duke përdorur fraza melodike nga kompozitorë të ndryshëm, në tingull të rrethorë të dytit, përshtatur në shqip nga mitropoliti Beratit Imzoti Ignati. Lavdërimet e Krishtlindjes, kompozuar nga Petro Peloponezi në vitin 1778, në tingull të 4, përshtatur në shqip nga Arqimandrit Justin Anthemiati. Shari si kero
Zoti I dërgoi shpëtimin popullit të tij. Kungatore e Krishtlindjes, kompozuar nga Balasi Prift dhe Nomofilaksi, shekulli 17, në tingull tërthor të parit, përshtatur në shqip nga Theodor Peci.
bizantine, së fundmi është ndërmarrë një iniciativë bazike për të ruajtur këtë thesar të kishës. Lejoni t'ju bëjmë dije se për herë të parë në Shqipëri është hapur shkolla e muzikës bizantine. Qëllimi i saj konsiston në kualifikimin muzikor sistematik, në shërbimin liturgjik të psaltit, duke u mbështetur fort në traditën, përvojën, studimet shkencore, si dhe metodat bashkëkohore. Kjo shkollë zyrtare e Kishës Ortodokse Autoqefalit të Shqipërisë do të mundësoj falas për çdo kandidat, si mosimdhënien, ashtu dhe akomodimin e ushqimit në kompleksin modern Tavor. Në përfundim të studimeve, secili do t'i jepet një certifikat që të mund ta përdorë për të shërbyer në kishat e enorive. Filozofia e shkollës është për të nxjerrë psalt të përgatitur profesionalisht, për të ndihmuar me talentin e tyre, kryerjen e shërbesave të adhurimit hynor dhe për të lartësuar shpirtrat e besimtarëve më pranë Perëndis. Prandaj, jemi të ftuar të gjithë ju që dëshironi t'i psalni Perëndisë së gjallë, Zotit tonë Jesu Krisht. Le të ndjekim tani një tjetër him. Linde o Krisht, tropar midis profecive të Krishtlindjes, kompozuar nga Petro Peloponezi në tingull tërthor të dytit tetrafon, përshtatur në shqip nga Theodor Peci.
poliarkia e njerëzve pushoi, dhe kur u bërë ti njeri presëpulluarës, politeizmi I idhujve u abolit. Qytetet u shtruan në një mbretëri të botëshme, dhe me një Zot Perëndi besuan gjithë kombet. U shkruan popujt me dekret të Qesarit, u shkruan dhe ne, besnikët në emër të Vinisate, Perëndison që u bë njeri, mëshira jote është e madhe, lavdi më ty. Lavdia e mbrëmësore së madhe së Krishtlindjes, kompozuar duke përdorur fraza melodike nga kompozitorë të ndryshëm në tingull të dytë, përshtatur në Shqip nga mitropoliti I Beratit I Mzot Ignati. Ne
Jubilej 135, I kompozuar sipas traditës së Malit të Shenjtë, në tingull tërthor të parit, Eso dhe Pentafon, përshtatur në shqip nga Atë Damaskin Grigoriati. Ta dëgjojmë.
Krishtlindjes, kompozuar nga Petro Peloponesi, në tingull të rëthor të të katërtit, përshtatur në shqip nga Theodor Peci. Perëndin që s'ka mot, brënda në mot e linda sot. Dhe nuk e mora vesh këtë ngjarje përgjigjet. Burr nuk kam, dhe një birë unë si do të lind, birë të lindur virgjërisht, cili ka margje. Por kur do Zoti ligjet e natyrës përmbysen, na lindi Krishti prej virgjëreshtës në Betlehem të Judes. Ndë njësore e ngadalt e Krishtlindjes, kompozuar nga Joan Protopsalti në tingull të katërt në Nanon, përshtatur në shqip nga Theodor Peci.
Luljes, kompozuar nga Petro Peloponezi, në tingull tërthor të të parit.
Këto ishin disa nga perlat e muzikës bizantine që kori kishte son përculli përpara jush të dashur pjesëmarrës. Falenderojmë të gjithë ata që u munduan për organizimin e këtij koncerti dhe ftojmë para jush kërsinë e tij i Zoti Ignati për përshëndetjen e rastit. I Kirshën, Episkopit Katolik i Gjugut të Shqipërisë. Nderuar pjesëmarrës të këtij koncerti festiv të korit Region Kukuzeli me drejtues Protin Theodor Peçi. Të dashur të rinj të këtij kori bizantin, të Kishës Ortodokse Autokefale të Shqipërisë, gëzofuni me Zotin. Me shumë besim, përshëndesim të korë të shkërtirë të Kishës Ortodokse me himne aktuale, të cilat çdo vit me shumë zell dhe entuziazëm përgatiten për të premtuar ngjarjen bashkëbotërore të propozimit të Perëndisë së Shoqë. Sigurisht, të gjithë ne e dimë se kur afrohet një ngjarje shumë e madhe fetare, Kisha jonë kërkon nga të gjithë të përgatitemi me mjete të ndryshme shpirtërore. Midis tyre ndalohet lufta shpirtërore më e fuqishme, kthimi tek vetvetja me lutje dhe adhurim, pastrimi vetës sonë me kresmë, përmbajtje dhe pjesëmarrje në misteret e shenjta. Dhe të mos mungoj asnjë nga ne brenda gjithë kësaj përgatitje të veçantë, të pastrojmë spirtin tonë, për të pritur Zotin, të afrohemi bashkë me besimtarët e të gjithë shekujve, me baritë, magët dhe engjëjt, adhuruesit e përullur të gralti, dhe me zëmbër të pastër të psalit, eni shihni besërisht, ku është lindur Zoti Krisht, dhe t'i blijem gjithë pas, atje ku hiri udhëton, bashkë me nagët, mbretërit e lindjes. Engjëjt me martë, po e imnojnë e papushim, barit të plot me gaz, u bjen fjejve, dhe njafterojnë të lindurin në shpelër prej kryezonjës dhe vindjeresës në Betlehem të Judesë. Sepse atë që nuk mund të arrijë njerëzit me mendjen e tyre dhe nuk mund të shprehin me fjalën, e bëjnë himnë dhe këngë. Gëzimin e tyre të madh, si dhe i dhërimin e tyre të madh, mrekullit e botës dhe zbulesat e Perëndisë. Himni dhe kënga, që burojnë nga fedësit e qendjes sonë, është krijimi jonë më i sinqertë dhe më i shpirtëror. Një njeri i urtë dhe besnik tha se muzika ka tërë fuqinë që të shprehë misterin hinor, më thellë nga çdo formulim teologjik. Ungjillorët sinoptik
përshkruan mrekullinë e lidhjes së Krishtit, Ungjillori Gjoan, teologu, me thjeshtësi të plotë shkruan se fjala u bë mis dhe qëndroi ndër ne. Dhe kisha themeloj të kremten dhe katekizon sot besimtarët me këtë të kremte të Krishtlindjes me himne të engjëve dhe të njerëzve. Lavdi Perëndis të më të lartë, dhe mbledhje të paqe dhe mbi njerëzit të i dashur. Vigjere sa lindi sot të përmirëqendës me në fjallë. Pas të thënë se, pa muzik jeta do të ishte një falso, sepse muzika e mirë i zbut pasionet, i snikëron spiritin dhe lartëson mendjen tonë. Gjithashtu, Sën Gjoan Bojati, si njohës i thellë i shpirtit njerëzor, thekson, nëse e edukojmë gjuhën tonë, që të psalën, do të tulburohet spiriti im, kur gjuha këndon dhe spiriti mendon të kundërta. Madje, kur lidhja e notave me fjalët melodiose zbatohet skërcieshëm dhe shoqërohet me zëra karizmatike të rritjes, të përgatitur në mënyrë të shkëlqyer, krijon një melodi të mrekullueshme, me të cilën kënaqet veshi i dëgjuesit, ndërsa shpirti i mbushur me gatërim. Të lavdërojmë pra Zotin dhe me shpirt të pastër ta presim për një kohësistë, të përpiqemi të kapërcejmë sa mundemi dobësitë dhe të meta tonë. Të zbangemi gjërave të këqija dhe të liga. Të ndërpresim lidhjen tonë me mëkatin dhe të ecim me vendosmëri në rrugën e Perëndisë. Gëzimi që vjen si pasojë tek të gjithë sa shijojnë në zgjerimin e tyre, nuk do të jetë atëherë diçka e habitshme dhe as do të përbëjë një dëshirë të paarritshme, për cilin do nga ne do të jetë një realitet i prekshëm, një përjetim personal. Së fundi, të falenderojmë për zemërsisht korin Sën Gjoanit Kukuzeli që sote me këta himne në ngriti lartë në atmosferë tjetër. Ne të urojmë për falime gjithmonë dhe suksese, për dobinë e tij shpirtërore, për dobinë të dëgjuesve dhe për lavdinë e Perëndisë. Amin. Gjithse që jemi lartë në sallën në ambientin e Ernis, kemi përgatitur një koktel për të gjithë bashkë. Të takohemi dhe të bisedojmë. Gëzuar.
Zuar.